Nga të dhëna që kësa sot ka ndërkuar në Komisionin Qendror të Sjelljeve, pra në qendrën e të dhënave tona, panorama e pjesëmarrjes fotografimit të orës 4 deri tani është në lidhje me qendrat e votimit. Kemi informacion vetëm për 1053 qendra votimi dhe ky informacion rezulton të jetë në 11 qarqe. Përqindja votuesve për këto 1053 qendra votimi, të cilat rezultojnë në 11 qarqe, është 38%.